Dy persona humbën jetën ndërsa 150 tjerë u shpërngulën me helikopter nga banesat e tyre të përfshira nga përmbytjet në Francën juglindore, informuan të hënën autoritetet franceze. Një person u mbyt në bodrumin e tij. Një tjetër humbi jetën teksa makina u përfshi nga një rrymë ujë, ndërsa një I tretë është shpallur I humbur në krahinën e varrit. Rreth 4000 shtëpi kanë mbetur pa energji elektrike. Kemi pasur një nivel rekord rreshjesh, deklaron Laurent, një zëdhënës vendor. Situata është bërë shumë shqetësuese dhe rreshjet priten të jenë të shumta edhe gjatë mbrëmjes, shtoi ai. Në total 155 persona janë shpëtuar me helikopter nga banesat e tyre, të ndodhura në zonë më të prekur nga përmbytjet.